Super okazion, doktor Afrimi. Doktor Gjoni, Kemi shtëpi dy katëshe për shitje. Kjo quhet okazion, kjo është okazion, doktor Gjoni. Jemi vlerësues pronës. Po hapi pra sy ti që ndjek videon. Merr ka parë me vetë hajde. Për 150.000 euro, ha? Tashti vila shitet në Rrashbull Durrës 150.000 euro. Jemi rreth 5 minuta me shkollën e Rrashbullit. Pra, kati parë është veç, apo jo? Është për dy vëllezër ose për dy Kati vëllezër? dytë është me derë veç. Tamam për dy familje. Ka 450 metra katror tokë truall, Trullë, doktor Afrimi, ha? Po. Gjithaj trull, gjithaj tokë. Dhe 209 metra katror ndërtim, apo jo, doktor Gjoni? Kati ndërtim 209 metra katror, e mbuluar me sëlet. Ma shpërndani këtë video, ma ndiqni këtë video, se është shumë interesante. Ne do ta bashkëngjisim me videon e mbrëmshme. Pa tjetër, videon e plot. Çmimi 150.000 euro, bo një apartament, o shoku. Jemi okazion edhe lajme të shtëpit. Për 7 ditë, doktor Gjoni, Ari, pa. Afro pak, për 7 ditë, doktor Gjoni, kjo do jetë e shitme. Do jetë kënateri. Pra, një ku keni rrugën, Rruga asfalt infrastrukturë. 5 minuta larg shkollës, jemi në Kodër në Rrashbull, Zonë e qetë, ari pasët mes luleve, mes pemëve, mes edhe herë. gjelbërimit. Pse jemi doktora? Një pra, doktorët ofrojnë çmimet më të mira në treg, sot për sot në qytetin e Durrësit. Vlerësuesa për këtë Po zona. kemi vite më doktor Gjoni, jemi të parë në Shqipëni, o doktor Gjoni, o Bobi, Parët kemi ne. jemi të parë, Dise video plot. Ndiqni vitën, ciao të gjithëve, 150.000 euro, çdo gjë me dokumenta. Pa dokumenta s'ka.